Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Personat të cilët vuajnë nga artriti nuk duhet i konsumojnë këto ushqime. Artriti është sëmundja kronike e cila shkakton procese inflamatore dhe shfaqet në zonën e nyjave. Ekzistojnë më shumë se 100 lloje artriti. Ndërkaq, shfaqja e këtyre sëmundjeve më e shpesht është tek femrat. Ilaçi natyral për artrit mund të jetë pikërisht ushqimi, së paku në rastin e zbutjes së simptomave. Simptomat e artritit zakonisht përkeqësohen me kalimin e viteve dhe fillon butësisht. Simptomat e parë të cilat shfaqen janë lodhja, raskapitja, temperatura e ngritur, humbja e peshës trupore. Këta artikuj konsiderohen të dëmshëm të artriti dhe gjendjet inflamatore. Njëri ndër artikujt e tillë është gluteni, proteinë e cila gjendet në grur dhe në elp, dhe për këtë shkak, në masë të madhe, gjendet në treg në këto produkte, miell dhe makarona. Me hulumtim, është konstatuar përmirësim të 66% e pacientëve pas pushimit të konsumimit të artikujve me gluten. Qumshtit e produktet e qumshtit janë gjithashtu të dëmshëm. Rekomandohet marrja e djathrave bimor dhe e produkteve qumështore. Janë të ndaluara produktet e mishit, mishi i kuq dhe ushqimi i konservuar. Domatja theksohet si artikulli i cili mund të ketë pasoje negative tek të sëmurët me artrit. Artriti reumatoid është një sëmundje rënd inflamatore e karakterizuar nga dobësimi i nyjeve dhe indeve lidhore të kockave që prek gati 1% të popullsisë në botë. Mund të shfaqet në çdo mosh, edhe pse të dhënat e ndryshme kanë treguar se target grupi më i rrezikuar i përket moshës 20 deri në 50 vjeç. Një fakt interesant është që femrat rrezikojnë 3 herë më shumë se sa meshkujt të shfaqin artrit reumatoid. Kjo sëmundje rënd autoimune shkakton deformim të dukshëm të kockave siç duket në foto. Ndjenjën e vazhdueshme të ngurtësisë dhe kufizon aftësim për të lëvizur. Këtu do të njihni me produkte të cilat nuk duhet i hani nëse vuani nga artriti. Nën produktet e qumshtit, pjesa më e madhe nën produkteve të qumshtit përmban kazein, një lloj proteine e cila shkakton inflamacion. Studimet e ndryshme kanë treguar se kazeina irriton indet që rrethojnë nyjet duke shkaktuar dhimbje dhe inflamacion të tyre. Vaj mistri. Vaj mistrit përmban nivele të larta të acideve yndyrore omega 6, këto të fundit që ekuilibrojnë balancën acideve yndyrore omega 3 duke shkaktuar inflamacion të nyjeve. Hiqni dorë edhe nga vajrat si vaji farave të rrushit dhe vaji sojës. Ushqimet e skuqura dhe të përpunuara. Një studim i vitit 2009 arriti në përfundimin se ushqimet e skuqura dhe të përpunuara përmban një toksin të quajtur glikation, e cila ndikon drejt për drejt në oksidimin e indeve lidhëse të nyjeve dhe qelizave të tjera trupore. Kripa. Nëse të proni me sasin e përdiqme të kripës, trupi mbledh sa më shumë ujë dhe si pasoj, rrit presionin në enet e gjakut. Sa më shumë rritet presioni i gjakut, aq më shumë shtohen dhimbjet e artritit. Domatet, patëllxhanët dhe specat. Këto tre perime janë shumë të ushqyeshme dhe nuk duhet të mungojnë në shportën tuaj të konsumit, por jo nëse vuani nga artriti. Ato përmbajnë alkaloide me veti proinflamatore, si është që tregon edhe vetëmri tyre, rrisin inflamacionin e nyjeve.
është e pamundur të mos dëgjosh apo njohësh një shqiptar të vetëm, që nuk ankohet për dhimbjet e kockave. Duke nisur kjo problematik shëndetësore, është një e keqe e përbashkët që vazhdon të prek gjithmonë më shumë njerëz, pavarësisht moshës të tyre. Sa po flitet për dhimbje kockash, shumica mendojnë me njëherë për reumatizmën, por nuk është kjo sëmundje gjithmonë shkaku i dhimbjeve, pasi ka raste kur kemi të bëjmë me artrit dhe inflamacion të gjymtyrve. Veza. Edhe pse vezët janë një burim i pashtershëm vitaminash dhe proteinash, është e këshillueshme që personat që kanë probleme me kockat të reduktojnë sa më shumë konsumin e tyre. Duke qenë se vezët janë me origjinë shtazore, ato përmban acid që ul mbrojtjen e organizmit në rast të vuani nga artriti. Pijet e sheqerosura. Në qoftë se ankoheni vazhdimisht nga dhimbjet e kockave, duhet të shmangni sa më shumë pijet e mësipërme dhe ato të gazuara. Këto pije kanë në përmbajtjen e tyre sheqer të dëmshëm dhe acid fosforik, që përkeqësojnë gjithmonë më shumë gjendjen tuaj shëndetësore. Mishi i kuq, dietologët dhe ekspertët e shëndetit shprehen gjithmonë skeptik për sa i përket konsumit të mishit të kuq, edhe pse mishi përmban shumë hekur, që ndihmon në prodhimin e hemoglobinës. Në qoftë se ju abuzoni me konsumin e tij, mund të rrisë rrezikun për të patur artrit reumatoid dhe patologji të tjera që sillin dhimbje të kyçeve. Në vend të mishit të kuq, hani mish pule, peshk apo mishin e gjelit të detit. Patatet. Patatet përmbajnë sasi të larta potasi që i nevojitet organizmit. Por pavarësisht kësaj, persona që vuan nga artriti ose dhimbjet reumatizmale duhet të shmangin konsumin e patateve, pasi përmban një lloj toksine të quajtur solanin që i përshkallëzon këto dhimbje. Frutat e thata. Frutat e thata janë një burim shumë i mirë i acideve yndyrore omega 3, por në mesin e këtyre frutave mundohuni ta evitoni sa më shumë konsumin e stikave të pishës, arrave dhe arrat e Brazilit, pasi përkeqësojnë gjendjen tuaj shëndetësore. Mirë, po në anën tjetër, janë edhe ushqimet të cilat duhet i hani çdo ditë nëse vuani nga artriti. Frutat e pyllit. Frutat e pyllit si luleshtrydhet, qershit, boronicat dhe manaferat janë ndër ushqimet që duhet të jenë gjithmonë pjesë e regjimit ushqimor të personave që vuan nga artriti reumatoid. Këto fruta janë të pastura me antioksidantë, përbërës me veti antiinflamatore dhe kartenoid, që rrisin sintezën e kolagjenit në mënyrë naturale dhe i bëjnë tendinat më të forta. Dritërat integrale. Edhe dritërat integrale nuk duhet të mungojnë kur në tryezën tuaj, nëse vuani ose keni në familje një person që ka probleme me artritin reumatoid. Janë të pasur me komplekse karbohidratesh, fibra të tërheqme në ujë dhe selen. Këta përbërës eliminojnë toksinat nga organizmi dhe luftojnë inflamacionin e kockave. Farët e lirit, acidet yndyrore omega 3 dhe vitamina E gjenden tek farët e lirit, janë ndërmjekimet më të mira naturale me veti antiinflamatore që luftojnë për zbatimin e nyjeve, përmirësojnë aftësitë e trupit për të përthithur lëngjet e ndryshme, duke siguruar në këtë mënyrë lubrifikimin e duhur të kockave. Disa nga ushqimet e pasura në fibra që duhet i përfshini patjetër në dietë janë dritëra dhe buka, orizi integral, frutat e thata, perimet si brokoli, lakra, fasulet dhe thjerrzat, bollguri e të tjerë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona.
nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.